rastisi miqësi. Por rase dëshmitar të një situatë të tillë s'keni qenë asnjëherë? Që realisht do të kemi një raport të pastërtë miqësor. Unë rast jo nuk kam që miqësor. Ty vetë asnjëherë s'të ka ndodhur. Janë shumë njerëz që njohin. Pra dhe njerëz që do të pranojnë që ka. Edhe pse janë rrallë do të pranojnë që ka. Sigurisht që mendoj që është shumë e vështirë të perceptohet kjo gjë dhe deri diku ajo që thot Manuela qëndron. Por unë personalisht mendoj që në momentin që gjithçka ka mbaruar, domethënë pas kthehet një raport miqësor, do të ishte shumë e vështirë që të ndizej përsëri kjo flaka e famshme dhe që miqësia të shërmbej si mbledh. Jo, ndizet ajo sepse nuk mund shihet asnjëherë si raport shoqëror. Ajo prapë rikthimi atë do të bëjë. Një praktikë që ti e ke definitive, po mendoj. Jo, jo, është reale. Ti the pak më parë pse diçka lidhur me e dashura jote nuk do të kish pasur dikë më parë se ty. Një ishtë, po kjo ishtë. Qëfar do e të thojë, Matës, nuk e kuptohë? Si mu... Ishte rasti me shambull, sikur, dhe më thash... Mendoj, thash që nuk do mdoj. Se ke pasur një ishtë, apo të kanë dodhur të takosht në rrugë e të flasësht, të bisedosht me të? Është duke menduar cila ka qenë fundi? Ja ma që të zhuansa. Atëherë unë kam folur, do me të nëshikoj, ja kjo është dhe kam folur dhe ma dje dhe e kam uruar kur ka bërë dhe fmi, është bërë dhe me djallë dhe i ruaj ato ma. Po, pra, por asë njëherë nuk mund të asho, do me të në temë është raport shoqërore. E kupton, sa herë unë euroj, do rikujtoj atë kujtim të atyre momenteve të bukura që ne kemi kaluar. Po, pas të e kur nuk mund të nuk mundi them asaj, po dalim pimi kafe shoqërore, sepse unë sa herë do jem me atë, po ky është fakt, ky është reale. Po ti deri tani që duke mendoj, do mendoj, do mendoj kohën kur ne kemi kaluar që kemi qenë të dashur. Kjo është pra. Kristin, në qoftë se ke bërë pjesë në një tim grup, e zem. Keni qenë shoqë, keni qenë 5 veta, ti dashurohesh me dikë. Lidheni dhe ndani dhe prapë se prapë detyrohesh të dilni bashkë. A nuk do vazhdoni mirë prapë miqësisht që grupi mos ndjet ciklet. Gjë tjetër ti je shikuar nga rrethana, gjë tjetër të grupit dhe çan diën ti vet si person. Po, por grupi sepse grupi reagon dhe pas ti ndjesh në ciklet. Shikon ne, ne mendojmë se ti marrin vet, ti marrin në raport me fort.